Për të diskutuar më gjërësisht të mbi ndryshimin që do të psoj policia e shtetit kam në studio gazetari në Jure Njës Albania, Merin Maci. Merin, për shëndetje, ja. Ndryshimet e paralemruar nga Ministri Quqi në policinë e shtetit, ku konsistojnë konkretisht? Pra, Ministri le të kuptohet se do të ketë një reformim të strukturave, apo le temi një qasje të re të policisë e shtetit? Nisur nga njërëjt e fondit, aksidenti, por edhe njërëja makabrë në fakt ku unë jetën njëtën 4 persona në Velipojë, duket se ka afruar edhe ndryshimet të cilat ishin programuar për të bërën në shtatorë. Këtu bëhet fjallë për ndryshime të cilat janë në rangë drejtoresh qarqën në radhët e policisë, sidomos në qarqët ku janë konsatuar mësë shumë të problematika dhe ku ka një nivel qëtuar të kriminalitetit, si dhe nga anë atjetër edhe të një ndryshim në rang komisariatës, pra shefave të shefave komisariatës, të cilët janë mës, më afër me problematika në e terenit dhe të cilët të bëjnë edhe atë urën lidhë se mes problematikave apo elementve kriminalit të cilët evidentohen në teritorit e tyre me drejtuesit më të lartë e cilë e vionë pastaj dhe si një loj zingjiri pikërisht me qëllim parandalimin e, e, e gjareve të tila kriminale, por edhe nga nga tjetër edhe të aksidenteve rrugore. Duhet të thënë se edhe vetë ministri e, e tha në konferencen e ti që kanë qenë disa ndryshime që ishin programuar për të bërë në mandatin e ri, pra mandatin e tretë që është besuar qeverisë, dhe këto ndryshime përshka këtë situatës e cilë ndodhët në vënd, do të dërmeren më herët. Në fakt i lirë duhet të ndalur edhe të këtë disa qarqe, qarqe i shkodrës, qarqe i vlorës, qarqe i dursit, apo qarqe të tira si Elbasani, edhe firja, apo të tira kanë nevoj për një lojë ndryshimi edhe në rangë drejtuesisht. Mi afton të shojmë edhe aksionet e fundit të ndërmara nga policia, kemi aksionet të cilët në balë të tyrë nuk kanë qenë pikrish drejtuese e këtyre qarqeve, po kanë qenë drejtuesit më të lartë të policisë të shtetit, që lë të kuptohet se ka dhe një mos besim në këto uh, lojë drejtuese, apo në uh, drejtuese të policisë të cilët janë në kryet të qarqeve, të cilët janë evidentuar të pak të muajt e fundit uh, si problematike. Dhe ndalu të kënjarja e fundit, qyteti i, i Velipojës, uh, drejtori i policisë në një reagim fill pas njëjarjes, deklaroj se kemi një përdorim të më shumë se një arme. Kjo të regon dhe një lojë mos zbatimi si duhet të planit të masave, pasi vetëm pak javë më parë, ka qenë vetë dretori për gjithëshëm i policisë i cili ka lëshua një qarkore për drejtuesit e policisë, por edhe komisariatet të cilët mbulojnë teritorit në cilë ato janë caktuar me dëtyra për katëse, për të evidentuar të gjithë personat, subjektet apo elementet të cilët përbën rezik shmëri për shoqërin dhe personat të cilët të janë përfshirë në këtë konflikt, ku të pak të në djenin time janë përdorë katër armë zjarri, të regonë që në këtë zonë apo në këtë teritor nuk është kryrë si qduar dhe tyrat, por edhe porosit e lëna nga drejtuesit më të lartë policisë shtetit. Mosej qarë, ndërko në fjalimin e gjatë që ka mbajtë orësot të Ministri Quqi, janë fajsuar gjithashtu edhe prokurorët edhe gjyshtarët. Mendo se tashmë mund të flasin për emra konkretë? Në fakt, të lirë është bërë tashmë të tradit që mes institucioneve ka dhe një lojë ping sa i takon edhe shmangesë përgjësive. Me drejtë, prokurorët, por edhe gjyqtarët ka një lojë uh, roli edhe në lirimin e shumë elementve të botës skrimit dhe rastet pakten që përmëndi uh, ministri vetëm sa i takon uh, muajt qëshor, ku ishën tre raste në qytete me problematike si Vlora, Firi apo edhe Elbasani, ku janë evidentuar dhe janë ndaluar persona me rezikshmërit e lartë, të cilët janë momentin që janë konstatuar nga policia kanë qënë me uh, armë zjarri, por që nuk dispononin një le dhe më pas janë lënë të lirë nga gjukatat. Uh, ka një loj, uh, një loj letësimi të masave edhe nga ana e prokurorve apo e gjyqtarve, por që për këtë në faktë nuk dhe tjetë Ministri Qoci i cili duhet të adresoj si problematik, por a duhet të flasë paktën për uh, sektorin apo për atë që a uh, me të vërtet mbanë përgjësi. Policia shtetit duhet kete një, një lojë reagimi më të ashpër ndaj elementve të botës krimi, ndaj grupeve kriminale, por edhe ndaj eksponentve të cilët nuk janë të njohë për policinë, por që janë mjaftë të rezikshëm në zonat që ato veprojnë. Më pas, është detyra e prokurorve dhe gjyqtarve të cilët në fakt eksiston dhe kjo kjulloj fenomeni të cilën e për dhe ministrit, ku shumë element apo subjekte edhe të operacionet forësaj ligjit pas i konstatoa në palishmëri fitojnë lirin në kundrejtë makinacioneve të ndryshme, qovë duke dërzuar apo duke paracitur një raport të shëndetsor, apo në rastet tjera duke përfituar atë mjafton me një loj arsuetimi të pavënd nga ana e prokurorit të qështjes. Po, Nërkohë, Ministri Quqi sot ka bërë me dje gjithashtu se do të ngrijet një struktur për të hetuar të ardhurat e dretuezve të mjetëve të cilët janë kapur disa herë në kundra vajtje ligjore. Si do të funksionoi diçka e tjilë? Ky është një propozim i cili nuk është për herë të parë, të paktën edhe nga drejtuesit më të lartë policisë, sot që flasim ka drejt, drejtues automjetësh, apo shoferë të cilët janë dhe rezultojnë në databazën e policisë rrugore me mbi 150 shkelje në vit. Pra kemi të bëjmë me personat të cilët një herë në dy ditë ose pak më shumë janë të proceduar apo marrë një masë administrative qoftë nga më minimalja për parkima apo shkeljet në ndryshme të qarkullimit rrugor. Në fakt, kjo është një lëvizje cila është e nevojshme të pak të njësur edhe nga numri lart i lartë i aksidenteve apo në gjareve rrugore të cilët ja registrohen për ditë më shumëtin në vendin tonë, ku për fat të keqë ka dhe një numër të lartë të viktima të cilët shënohen dhe duhet të një vullnet nga të gjithë eksponentet apo të gjithë strukturat pikërisht të për të vënë në jetë edhe këtë loj strukture, por duhet thënë që është mjaftë e nevojshme. Sot, ndoshta shta nevojitet dhe ajë një propozim që para arë si Ministri Quqi ka bërë sa i takonë në ndryshimeve në kodin rrugor, ku propozonte edhe testin e idiotit. Mjafton që t'i bëhet një kontrol dhe të pakten kjo është ajo që konstatojnë edhe uniformat e policisë rrugore të cilët në rrugë gjatë patrullimeve konstatojnë edhe shoferët të cilët nuk janë të aftë mëndërisht pikërisht për të, të drejtuar automitin dhe ato janë një, një rezik konstant për këdo që i përbalë në rrugë dhe njësën nga kjo, por edhe nga shkeljet që edhe makinat me gjamat zi që është një problematik që është evidentuar mësë shumë t'i edhe në njëjarët të kriminale, duhet ketë një databaz dhe duhet ketë një struktur posatëshme pjesë e policisë rrugore pikërish për të evidentuar këto persona. Që nga mënyra se si kanë siguruar uh, mjetin që ato drejtojnë dhe deri tek uh, precedenti që ato kanë nëse uh, mund të quajmë, uh, Sa i takon në shkeljeve apo uh, atyre uh, parakalimeve apo shpecis që në pjesën më të madhe të rasteve janë edhe disa nga faktorët kryesor për registrimin e aksidenteve tragjike, një për cilave ishte vetëm pak ditë uh, më parë në aksin fjervlor. Po, që dimi qartë, këj proseset timi të ardhurave do të funksionoj vetëm për ata të cilët le temi drejtojnë makinat e luksit? Në faktë, duhet është një proces, prandaj ndaj që është thjesht në kuadrë të uh, propozimin, pa. pasi kërkon edhe një loj angazhimi, kërkon edhe putin e një strukturë e tjetë, si që është ajo e hitimit dhe krimit ekonomiko-financiar, pikërisht për të mësuar më pas edhe mënyrën pa. se si janë siguruar të ardhur për uh, që individit të uh, zotrojnë një automjet të, uh, luksit, pak nësi që edhe uh, quen, por uh, të pak të në kjo është në kuadrë të propozimit. Dhe të ishte shumë mirë që kjo strukturë ngrije dhe pse mm. jo të ishte prezente mm. uh, jo ndoshta për ditë, por në, në momentet saktuara në akset rrugore, sidomos ato që konsiderohen si njollat zeza për aksidentet. Po, merin falenderoj shumë për gjitha informacionet që ndave mene.